Solëm, Gjankarlon, bashkë me ëndrat e ti, ndërkohë që tani do të shkojmë në spital, atje ku na pret jo vetëm doktori Joni Famshëm, por edhe një personaj të cilin e kemi shumë për zemër. Është sëmur Floshi, vjen Floshi, Lenci dhe doktori! O, doktor, tani... Po, më thuaj. Floshi ishte ullur posht tavolinës për të farë mësosin se qfa ngjyre kishte brekët. Prit, prit, se është e rëndësishme kjo. Qa ngjyre i kishte brekët? Nuk e di se aty u qua mësosja dhe i gjyti me liber të koka dhe pasaj e rëndë fikët këti. Pët të bëvësha naftën. Si nuk e more vesh? Po, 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 sa gjishta janë këtu? 10 janë mu. E gjeti. Ku shë ti mu? Ku jam këtu mu? Jenë spital. U ti ku shi? Jam Lenci, o Flash. Që shka mu? Iqe mu, që shka mu? Iqe, iqe farë, iqe. Jo, jo, jam flokët e tu, jam... Ku shë ti mu? Jam Lenci, o Flash, o nuk mja... Ku ti thua Flash ti mu? Po ti e Flash. Po qaj mu që më thëtë Flash ti mu? Po Flash i ke imrin, që të themë? Pëse me të sa duke me në të një rrugat që rrugë që më thua Floshit i mua? Unë quen Bernard! Doktor, përfundimisht ka humë memorien. Jo, për mua nuk ka humë memorien. Për mua ka ikë për lesh. Falë, zotri, është njoftuar gruaja ime që unë jam spital? Po, pa tjetër. Pa ku ke gru thio Flosh? Kujdes, nuk e ka emrin Flosho, e ka emrin Bernard. Dhe diçka tjetër, ju lutem, vetëm fëmijët mos ta marrin vesh, se nuk duat të shqetësohen për baban e tyre. Po ti s'ke dasur të kesh fëmijë. Por e ja e vërtetojmë direkt tani, nëse ka humbur memorien, apo nuk e ka humbur memorien. I bëjmë ja dy pyetje edhe, vetëm se s'kemi pyetje. Gati, ja të shojmë telefon, ndoj një pyetje edhe. Por e, ja, më thuaj zotri, kush është kryeqyteti i Jamaikës? Aha, këte se di unë, do di kjo. Kingston. E gjeti vërtet. Ore, mos të ka goditur ty zysha në kokë me libra. Edhe ja fut këti. O, qaftet e doktor, kjo është një pytje shumë e vështirë. Nuk e di si e gjeti një. Po, unë kam një jetë pedagog mërë djallosh. Po ti rezikë shkon shkollë për të talë pja shash andej. Unë? Cepave ti? Unë? Ti, ti. E rezikë fudesh posh tavolinës që të shorë zyshës. Qëfar në gjyre i ka? Edhe, s'ma të regoj kur që në gjyre i kishte. Nuk i di, o doktor. E shikon të ka unë kujtesa. Zotë. Qetë, qetë. Po më qëmën një farë, për nuk për i kuptoj se qa për thoni. O djallosh, qetë so. Mos ja vëre se ka nga mosh. Kuptoj, ajde, më vjen mirë që sot ekzistojnë akoma pedagogë si puna jote. Po, kush ta vlerëson, mërë doktor? Kush ta vlerëson? Ajde, ajde, ja ta shikojmë. Të këthemi të pacienti. Ullu, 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 ullu. Më thuaj, qa ke pirë, si që në ato që pi këta? Substanca. Qa substanca është ke pirë? Une? Po. Unë që më shpi, ky pja shash. E kuptoj? Që nga dru, komplet. Kus është drumë? Ja, nuk e pranojnë, këtë kanë të keqe këta. Si pranojnë gjyra, thuaj që të duash. Por e ti që bëngë shukë. Ja, më thuaj muadi, fokusoj që këtu. Më thuaj, si e kam emrin unë. Po ku di unë si e ke emrin ti? E shikon, të ka unë kujtesa. I ka unë. Po pse ti e di si e ka emrin, e? Sigurisht. Po si e ka emrin? Doktor. Bravo. Profesor Denardi. Apo, apo, se prime, iku, iku. Bajse në iku, bajse, është një rëzikëshëm. Qëtëso, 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 o birë, qëtëso, qëtëso, o birim, qëtëso, qëtëso, o birim, qëtëso, o birim, qëtëso, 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 do kaloj mërë birë, do kaloj, a, mos, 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 pludem, veç, pludem. Ashtu? Atër, koleg. Koleg? Unë them, ti bëjmë një rezonans që ti shikojmë. Lobin frontal, parental, obstikural dhe skandinav. Më pas, i bëjmë 4 cc diazepam, edhe 1 kg gjiz pa krip.
Lenco, e vërtetova përfundimisht. Do i kim t'japim një kafe profesor doktor Benardit, si thua. Doktor Ivanit, lutem. Doktor Ivanit, po.